ndërruar shikues në këta hapsirë të intervjistës, do të ndalimi kryesisht të kë ekonomia, do të prekim pak situatën me tenderat me sa duket ka, ka munges të garës, po shpesher ka edhe munges të ofertës, nga në tjetër do shojmë pak edhe ardja e remitancave në këtë sezon turistik sa kanë dhimuar në bugjetin e shtetit, po ashtu edhe rritjet e shmimeve. Do t'i diskutojmë gjërstisht me një analizë ekonomike me Zana Gugjoli, eksperte, ekonomia. Mirë më mirë se erdhët. Mirë më mirë se i gjitha. Zonja Gugjoli, pa tjetër që uh, do të prekin pak të që shtjene tenderave, me sa duket lajmet uh, e përdiqme janë në um, pikërisht në këtë sektor, por shka këta abuzimi që bëhet shpesher me dhenjën e tenderave. Shpesher, ka munges të garës, të konkurencës, del fitues një kompanije cila mund të këtë dhe ofertër më të madhe, por së fundmi është pare dhe një skeme re që del fitues një kompanije cila nuk ka ofertuar, nuk ka dhenë as ofertën. Qëfar problemi si e lë kjo në ekonomi? Si s'ka dhenë ofertën? Nuk ka, nuk ka dhenë as ofertën, pra kjo është një, ste... një skeme që mësha duke të ngrej një tjetër uh, kanë banë alarmi që ka kompani që marim pjesë në për tendera por nuk japin as ofertën e tyre. Në përgjësi, tenderat janë proceset të cilat konsistojnë në garantimin e mirë përdorimit me eficiencë të paras publike në bazë të regullave të përcaktuare dhe në bazë të garantimit të barazisë mm -hmm. së gjdo ofertusi, pra të gjdo pjesmarsi në këto tendera. Pra, konkurencë e pastër e hapur dhe që duhet të garantoj shteti. Kjo pa, pa ofertë, të them të vërtetën, mund të jetë një, një mënyrë garimi ose paracitje në, në tender, por duhet të ketë proceset të tjera nga mbrapa dhe duhet të bëhen së qarimet që pse kalohet në këshulloj procesi. Në përgjithsi, tenderat e veprave publike janë me kritere kryesore shumë të përcaktuara, kritere pra të cilat mbrojnë interesin publik dhe mirë përdorimin e parasë të ti. Dhe në këtë rast të synohet me sa më pak para të arijet, sa më shumë, por nga nga tjetër duen konsideruar dhe treguesi teknik dhe cilësia dhe standartet që shpesh mund të qojnë që një garues me një ofert më të madhe të fitoj se sa një garues me ofert më të ullët, sepse so. vjen në pikpytje cilësit dhe standartet. Kështu që në këtë rast, unë nuk e di konkretisht se nuk e kam parë që të them, por e që ditë është që hyet në garë pas një ofertë, si unë duhet të marë... Unë tjetë dhe një mekanizm kjo zonja Gugjoli që t'i japim mundësi të prevaloja i që ka dhenë ofertën edhe pse mundëshuet oferta më lartë? mund të abuzohet me këtë, oh. por nga nga tjetër nuk duhet të neglizhohet dhe të konsiderohet vetëm si korupcion, sepse shpesh ndodhët që jepet oferta me vlerën më të ullët mm -hmm. dhe ajo ofertë nuk garanton do të kushte teknike dhe cilësin, po marrë këtë rrugët, po marrë një shëmbull. Po. Pra rrugët kanë kosto, kanë kushte teknike, letemi shtresat që duhen mm -hmm. në të, e tjere tjere sinjalistika e tjere tjere. Dhe kur ti e merë me të shmim më të ullët, si të thuash se kostoja, se janë ca logaritit, ca të shmim e njef të regu, ti mund të qosh në abuzim të cilsis. Pra nda i këtu duhet bërë një ekulibrim, një balancim i interesit publik për të shmim sa më të ullët dhe interesit publik për një cilsis sa më të mirë, se ndryshet dalim ka jo fjallë si asja ma që i pasur, sa të shkojt blej një diçka shumë lirë. Kjo është e vërtet, ka vënd, pra është një proces që i hapë vënd abuzimit, dhe shpesh janë kapur për abuzimet të këtiloj. Por gjithëse si, që të thuash është abuzim, duhet të verifikosh, pra ndaj ka mekanizma, procese dhe organizma të cilat bëjnë këtë punë. Në qofë se këto funksionojnë të gjitha një kosisht, unë them që arjet maksimumi, pra arjet të optimizohen të gjithë këta, gjithë këto variabla, dhe mm -hmm. të arjet në maksimizimin e përfitimit të publik, të po, publik. Po, në rastin kur kemi një tender të konsider preferueshëm dhe kompania fituese ka garantuar fillimisht vetëm 20% të financimit të saj dhe nuk ka dhe detaje të uh, financimit më pas. Qëfar do. në dohë? Shiko, në përgjithësi... Si, si ta kuptojmë, pra? Si ta kuptojmë, unë përshpjegojnë nga pikpami no. ekonomike. Në përgjithësi, kur një kompani mërë përsi për të bëj një vepër, të financuar nga para publike apo para private, gjithmonë ka parasysh një mënyrë të caktuar financimi. As njëherë, as një kompani nuk ka para kesh dhe nuk hynë me tër uh, parate saja, me tër kapitalin e saj për të bërë këtë investim. Pra ndaj ne dim instrumentin financiar që është kredia. Këshu që gjdo kompani duhet të tregoj në këtë rast që ka mundësi të mari kredi bankare, që ka mundësi të japi garanci për këtë kredin bankare dhe pra i ka të hapura rukët e financimit. Ajo mund të i drejtojt një banke, mund të i drejtojt një fondi financiar, Pra është puna e saj se si ajo e financon, por duke treguar një ö, ose disa premisa të cilat e lejojnë atë, të shkoj në rrugën e financimit që ajo ka ka përshkruar ose ka treguar kur ka marrë pjesë në tender. Pra nuk shiet gjithmonë si një problematik e madhe nëse kemi parasysh që zbatohet gjithë procedura që ju shkruar. Jo, në përgjithsi do me thënë kjo kjo është proces. Dhe biznesi, kur e merë përsi për atë vepër, po flasim këtu për parën publike gjithmon, pa tjetër që ka një plan uh, financimi. Në base nuk ka mundur të mbyllit, unë nuk e di për këtë tender bëjt fjalë fare, në nuk ka mundur të mbyllit të gjitha uh, fazat e kredis, ose mm -hmm. mund të ketë kredin në disa në disa burime, po nuk është për të demonizuar. Mirë është që të jetë e garantuar dhe të dishë mm, po. uh, që e ka financimin, sepse nuk do të cili vonesa në në dhe në realizimin e projektit. Por nga nga tjetër, duhet patur mekanizma dhe qeverisja duhet i ketë për ti kontroluar dhe për ti dënuar kur kompanit nuk realizojnë në ko veprën të cilën ato, ato, ajo kompani ka marë përsi për. Siper. Mirë, kalujem një tjetër uh, moment të, të ekonomisë, pa tjetër që ekonomia është shumë e zgjeruar dhe shpesher gjithë dhe presje e saj kryonë. Uh, um, edhe shqecim po kryon edhe ndoshta një mundësi për të avancuar për një rrimë këmbje. Ndallim i pak të ka jo qëfar ndodhi në sezonin veror, ku pati, pati e të ardje të turistve, qoftë shqiptar po edhe të huaj, kjo sa në një rrimë këmbje të kti sektori dhe sa impact sa injektohet në bugjet në tërsi. Po të ju referojmë i shifrave të instatit apo të Bankës Shqipëris apo dhe të, të qeveris, mm -hmm. ne shojmë që ka një ngritje, ka një rritje ekonomike, ka një përmirësim të ekonomisë, për fat të mirë, se kjo është për të mirën e të gjithve, por që jo në ritmin e dëshiruar, që ne të kthejemi në kushtet para krizës, kuptohet duhet kemi një rrimë këmbje më të shpejt dhe më të bazuar në një ekonomi të qëndrushme dhe në bidisa sektor të rëndësishëm. Turizmi është një, sekt një sektor jetësor për ekonomin tonë dhe për fatë të mirë atë situash paralizim total që pati nga pandemia, uri më këmbë me hapjen që patëm ne ndryshën nga të gjithë vëndet e tjera dhe kryuam një avantaj konkurus nga i vëndeve të tjera dhe të rojqëm turist të gjithë ata që kishin vendosur të dilin nga vëndit tyre me gjithë do kusht dhe vëndi që i priti pa kusht e ishte Shqipëria. Kështu që nga kjo pikpamje, kjo hapje, soli gjë pozitive për zhvillimin e turizmit. Oh. Ga në tjetën e shofim që shifra vërtet është në rritje, Pra, qofte mm -hmm. krasuar me planin, qofte krasuar me vitin e pandemis, qoftë me vitin 2019, sa i meret si viti krasus, me qënëse në basa ti filoj pandemia, shifrat këtu janë relativisht të kënajshme. Me gjitha të, si që analizojnë specialistët e turizmit, shpenzimet e një numri ka që të madhë turistështë ishën shumë të vogla krasuar me numrin e tyre. Kjo sepse si të shëthuet në gjuhën e tyre, erdhën turist jo të pasur, jo turist që shpenzojnë shumë. Pra kishtë më ngjesë konsumimi. Pra konsumimi nuk ishte ka qima dhe mm -hmm. përfitimi nuk ishte aqë sa do të dëshiroj të ishte, për të ushqyër akoma më tepër dhe më mirë dhe në nërë më të sigur të rritin ekonomike. Por gjithë se si turizmi ka pasur ndikim në këtë përmirësim të ekonomisë në, në këtë tëtë mujarë. Jo vetëm turistët, por mesat duket një lojhovi dhanë shqiptarë. edhe shqiptarët, emigrantët shqiptarë, si rjedhoja ta a, a, rritën kështu edhe remitansat. Kjo reflektohet edhe në bugjetet personalet të qytetarve apo të familjarve të tyre, por reflektohet edhe në bugjetin e tërsi të... Po, Shqiptarë dhanë kontribut edhe në turizmin, Po, në vënda, sepse pra në shumë momenta. më pak shqiptar dollën jashtë dhe i hargjuan kursimet e tyre këtu, dhe kjo ishte pozitive, por përsa ju përket remitansat. Tremitansat në përgjithsi janë një fenomen i vëndeve të varfra, i ekonomive të varfra dhe të brishta. Dhe prandaj po të shikosh Shqipërinë ka pasur kur bëne remitansave me ullje dhe, dhe ngritje. Po. Dhe në 2007-ën ishte maksimumi, pasaj filloj rënja, sepse ekonomia shqiptare filloj të rimë këmbej dhe të hec të shpejt. Po. Dhe edhe Ram, mirë po për fatë keqë, unë nuk do të quaj, pa se përkosisht në afat shkurëtër ndihmonë uh, futjen e parave, injektimin e parave në ekonomi, për sëri kjo është një shënjë e varfërisë sonë. Sepse remitancat janë kursimet e emigrantve që sjelin për të ndimuar familje. Dhe për fatë të keqë, prurjet e remitancave në, në Shqipëri, gjithmonë janë kanalizuar në konsum, shumë pak në investime, maksimumi kanë qënë për blerje banesash, mm -hmm. për familjet e tyra apo për vetën e tyra, emigrantët. Dhe emigrantët gjithë e dim kanë një cikl, kalon 10 vjeci, integrohen dhe gjithë një më pak sielin, zvoglojnë lidhjen këtu. Pse pati rritjet anë i ka një rritjet konsiderushme, rrëth në duket 20%, bi 20% dremitancat, sepse uh, si thua është u që vendosë u saturua Italia dhe Greqia, mm -hmm. dhe të ashtie kemi kërësisht fluksin në Angli dhe në Gjermani. Gjermani Kështu po. që emigrantët në këto vënde janë akoma në fazën e parë të tyre, të dhe në fazën e parë lidhja me vëndin është e madhe një arsye. Dhe arsye tjetër që kemi rritje të dukshme në shifër të remitancave është që mbyllja nga pandemija zvogloj mundësim e transportit kesh, po, jo me rrugë po. bankare apo me e, organizma financiare, po parat të ashtë deshën zdeshën e migrantët i kanalizuan në prurje të cilat janë të registrushme. Kështu që këto janë shkakjet e rritjes e remitancave. E qartë. Mirë, tek sa shohim që ka një input për shkak të turizmit, për shkak të remitancave, vërrejn paralelisht me nisjen e vjeshtës që ka dhe një rritjet të qmimeve. Shpesh herë kjo patjetër që ka zënë debat, qofte dhe tek ushimet tek po themi produktet bazë ato të shportës, por edhe ka një diskutim akoma dhe më të madhe, një debat akoma dhe më të madhe për rritjen e të shmimit të bukës. Tek sa kemi një rritje graduale të të ardhurave që ndimojnë ekonominë, kemi po ashtu nga nga tjetër një rritje të shmimeve Sa përplasëm me njëra tjetërën, dhe në që kuptike dhe t'jenë bashkë? Kuptohet bashk. që një rritje të shmimeve është në kurisë të populatës, të konsumatorit. konsumatorit një, pra, ka? një e varfër, jemi më të varfërit në Evropë, me të ardhurat për fri më të ullëta dhe me konsumin më të ullët. Kështë që kuptohet, kjo nuk është një drejtim i duhur për të forcuar konsumin dhe për të rritur të ardhurat e individit apo të popullësis. Mm -hmm. Sepse rritje të shmimeve i pakson ato, pa se kemi një rritje pagash, më shumë në sektorin publik, ta shti rritja e të shmimeve e përthit këtë dhe në vënd që rritja e pagës të shkonte në rritja të konsumit, ta shti do të shkojnë në mbulimin e rritja së të shmimeve. Dhe mos arrojmë që rritja e të shmimi të bukës prek shumë një numër të madhë familjes shqiptare, sepse ne e që një numër i madhë, një përqindi e madhe, jeton në ta shtu quajtur në bi 23% varfëri relative, pra familje shqiptare që jetojnë me 95 dolar në ditë. Familja, pra me një numër të caktuar familjarës. Kështu që kjo është një, kjo është një të reguës, jo i mirë, jo, jo optimist, i cili në një farë mënyrë e zvoglon efektin pozitiv, qoftë të rritje së pagave, qoftë të prurjeve ose të rinjalljes e ekonomisë, të turizmit apo të në një sektorit tjetër, indërtimit. Indërtimit është një sektor që ka një zhvillim të të shuditëshëm. Edhe këtu po, sepse duen da, pra problem shmimes, janë rritjet e produkteve bazë të shportës, po Po kjo është varfërin për popullësin. Kjo është rritja imobiliare. Edhe rritja imobiliare për sëri ndikon në mirë që individuale dhe të familje, sepse i rritë të shmimi banesës. Gana tjetër tjetër, vë pikpytje, po të analizosh nga pikpamja teknike, ekonomike. Një sektor që po merë një rritje, një zhvillim shumë të madhë në ko pandemije, në ko kur Njerëzit kursejnë dhe edhe të dhonat e ministrisë dhe të instatit janë që to. kursimet e shqiptarve janë rritur, do me thonë nuk shpenzojnë. Një kanë më pak të ardhur, a dy dhe ato që kanë i kursejnë në banka, kursimet e shqiptarve janë rritur këto vitë, këto të të mujorë më duket, to. 300 milion. Këshu që është një qikët që ditëshme që si ku e ka ushqimin, ky bum ka i madh i industrisë ndërtimit. Gjithmona jo ka pikpytje të veta si industri, sepse është një industri që akuzohet për e, pastrim parash. Këshu që është e quditshme, kjo rritje ka që madhe, rritje e të shmimit e, të banesave po ashtu, sepse duke qënë e, e furnizuar me para jo të pasër, nuk i akuzojmë të gjithë, se jo të gjithë firma të ndërtimit, po Mund dhe të këtë detotila dheri sa fenomeni këtë të tregon, që uh -huh. tregon të tregon gjurëmët e kësaj e këti procesi, pra duke qënë e financuar në këtë mënyrë, shqitja e këtyre banesave ose ullja ngritja e të shmimeve që i bën tregu si në basë kërkes ofertës, këtu nuk vepron, sepse aty mjafton të pastrohen parat dhe të shmimi vjeti lartë dhe u shqitë mirë, nuk u shqitë punë e madhe. Ndërsa një biznes që e ndërton në mënyrën normalet të të bërit biznes, pa tjetër që duhet garantoj shqitjen. Dhe shqitjet janë gjithmonë uh, objekt i kërkes ofertës. Kështu që kur ulen në uh, kur ullet konsumi në kohë krizët, shmimet normalisht duhet të bjenë. Nuk është rasti, këtu fenomeni që dhishëm. Po, ndodhe kunder. Zënja Gugjolli, tek qështja e pëstrimit paras, ku kërësisht në fakt kjo është problem, jo vetëm i tanishëm, po për uh, i, hershë, prej bitesh, i uh, në fakt në, në Shqipëri. Kur kemi ka ishtë theksuar në këtë industri, në ndërtimin kërësisht, um, pëstrimin e paras, sa janë mundësit kapacitetet e institucioneve të caktuara për të amortizuar dhe për të kontroluar në infarë kuptimi këtë industri? Kuftohet që nuk është e letë, se faktër nuk është e letë, por sa që janë merë... dhe cilat mund të jenë mekanizmat e duhur për të minimizuar disi? Kuptohet që ka mekanizma, ka institucionet të cilat janë të ngritura, me support, me mbështetje dhe të organizmave ndërkontare, ka ligje, ka regula, e gjithmonë, këtu mm -hmm. në Shqipëri, vojmë nga zbatimi. Pra, është zbatimi jo i duhur, i këtyre regulorevi, i këtyre regulave, apo i funksionimit të këtyre mekanizmave në këtë drejtimë po t'i hysh me themel dhe po t'kërkosh ndim dhe të forcosh lidhjet me organizmat mm -hmm. ndërkontar që ndjekin paran dhe që ndjekin uh, krimin në, në këtë fush, me siguri që arjen rezultate. Nuk shduket se është një fenomen ndërbotror, nuk e kemi vetëm ne, e kanë dhe vëndet të tjera, sa më i varë fër tjetë vëndi dhe sa më të dobë të ketë zbatimin e ligjit, aqë më të ndha dhaja në mundësit për të lullzuar këj fenomen dhe për fat keqë prëndaj të këne këndot dhe vetëm në industrinë e ndërtimit dhe në format të tjera, sepse zbatimi i ligjit ka lëshumë për të dëshiruar. Pashkuar në një përmbledhje të gjitha saj që farpsoj bugjeti i shtetit, po themi në këto tet mujorin e fundit, rritjen që pati dhe si do të duhet të investohen ata në vazhdim, ndalimi në i tjetër rritje. Me njësjen e vitit akademik qoftë të, të um, sistemit para universitar qoftë edhe të universiteteve, pa tjetër tërë që për fatë keqë është shosheruar me një rritje të qmimit të um, uh, produkteve cilat shkojnë pikërisht për që këtë sistem dhe që e mbështesin këtë sistem. Uh, Qëfar që ndodh me, me këtë situatë? Ka një regulator? Uh, Shiko, qmimet në përgjithsi në ekonomin e tregut janë produkt i tregut. Dhe janë bizneset që në thonjën, do taj quaj, ja arritën nga arsimi, po themi. Pambarsisht, a i biznes. Këshu që gjdo biznes, në qofë si gjenë treg, a i shetë produktin. Qeveria ndërhyrën me ente regulatore vetëm për ato produkte mm -hmm. që janë një treg strategik dhe janë produkte strategik, si që është energia, si që është mm -hmm. uj, ose në një tjetër produkt i cili ka treg ndërkontar. Dhe qeveria vetëm këtu mund të ndërhyrë për të garantuar pasjen e këti produkti nga të gjithë, pra barazin përdorimin e këti produkti. Të tjerat janë objekti tregut, por që kjo treg të funksionoj në bas të konkurencës së pasër dhe të lirë, ka përsëri ente, si e, autoriteti konkurencës, mbrojtje e konsumatorit, të cilat duhet të studiojnë dhe të mbajnë në mbikëqyrije të vazhdushme e, këto segmente, si kunder edhe tek buka. është e vërtet që është një rritje të shmimit të grurit dhe të gjithë elementve lëndës parë që prodhën bukën, por gjithësësi, fakti që të tëra kompani të erisin një kohësish me të njëjtë një shmim, kjo lë për të dëshiruar dhe kjo që vetë marveshje e palishme që autoriteti konkurencës me Gjdigjova unë kanë filluar, duhet të no. investigojnë dhe të ndëshkojnë ato kompanit për si jo uh, të ndershme në treg përsa i takon konkurencës. Po këshu është edhe me produktet shkollore. Duke qënë se këto janë produktet të domës doshme, duhet bërkujdes po të shmimi nuk e ndrondot. Në këtë ras, kjeveria mund të bëjë vetëm programe më bështetëse për familjet në nevoj. Ndërsa ne të tjerët që jetojmë normalisht me roga, ne do përbalemi me një rritje të kostos mm -hmm. jetesës, pra me rritje të shmimi si për bukën dhe për produktet e tjera të shportës. Dhe për të mbëllur bisedën së bashku, pyrtja e fundit, ndalet pikërisht tek një uh, rezume e bugjetit. Pra ka një rritje uh, me një përshindit vogël të konsideruash më ndoshta duke pas për asysh krizën uh, që u kryua për shkakt pandemise, me gjitha të qëfar politika është do duhet të ndërmarë qeverjere në vazhdim në mënyrë që të ketë një shpërndarje uh, të bërabartë dhe të ketë një input për t'i dhenë mundësi dhe të ushejtë. Të rritje pa. dhe t'a bëjë më të madhe në mënyrë që të kthehet në të mira pa për dhe në rritjet të standartit jetesis për gjithë ne. Po po të vëmre të regusit, është e vërtet që ekonomia ka të regus pozitiv, pra të mos bëhemi edhe pse kritikojmë shpesh qeverin, të mos bëhemi mm -hmm. negativist në këtë rast. Por qeveria duhet të nëzjeri mësimet nga shifrat në sektor të ndryshëm dhe në të reguet të ndryshëm. Për mm -hmm. shumbu, janë rritur të ardhurat e bugjetit dhe janë rritur sidomos të, mm -hmm. të ardhurat në, në sektor, në? të cilët, mos arrojmë ka qënë vit elektoral. Kjo po, është një tregu si po. matë. Duke qënë vit, vit, vit elektoral, qeveria ishte shumë e mobilizuar, të mbështeste gjithë shka, që do të asilte në knajsi pra në, në dhonjene botës, e votës. Atere, po të vërmëre shpenzimet, mm -hmm. pra investimet, janë realizuar në një përqindje shumë të madhe në këtë 6 mujorin e parë dhe 8 mujorin e parë, gjë që po. nuk është karakteristike viteve të tjera bugjetarë. Kjo sepse ishte viti elektoral. Me gjitha të, me gjitha të, unë nuk e komentoj këtë si negativitet, Negativ. për faktin se është përkëthyre mm -hmm. në rritje ekonomike. Kemi rritje kemi pra një, gjithë të regusit në përgjithse janë pozitiv, qoftë krasu me planin, qoftë krasuar me vitin 2020, pa diskutim se ishte viti i pandemis, dhe të me vitin 2019. Por mësimi që duhet të nëzjeri, qeverisja do të poja unë, Mi referojmë një treguesi, treguesi të mbledhjes të taksave. Dhe treguesi mbledhjeve të taksave të regonë që unë blodhë më shumë të vëshë, gjë oh. që është pozitive, se u rritën të ardhurat në bugjet, unë blodhë më shumë e ardhur nga dividendi, pra nga taksa e dividenti, që është 8%, dhe kjo taks rriti të ardhurat në bugjet 53%. Që të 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 të, do tëtë kjo, të do tëtë të një takse ullët, rrit bazën Baze. e mbledhjes dhe qeveria mblodhi më shumë të ardhura pra mësimi i taksës o ullët. Vërtet u rritën dhe të ardhurat nga taksimi jon i të ardhurave individuale, mm -hmm. taksimi situar që i pagave apo të ardhurave të tjera individuale. Por të ardhurat nga ky sektor, nga ky grup, vinë për shkak të rritjes të taksës duke bërë një deklarim në fund të vitit, Nga një taksim më i vogli një pjesë të të ardhurave tona, u kalua në taksimin total 23%, dhe si rezultat këtu kemi rritje, pra këtu kemi rritje të ardhurash në budget, për këndrejt paksimit të fuqis konsumatore dhe blerës e timen. Dërsa aty tek biznesi, tek biznesi është pozitiv, sepse mm -hmm. biznesi të regoj që i ule taksën e dividendit, po. Oh. A i me njerë filloj të apaguaj ato me letësis, kapset se të fshej, s'kap manipuloj. Dhe nga në tjetër në qofë do të uli taksën e të ardhurave personale, do të vjetëre, si, si dhe në këtë ras, si dhe në këtë shëmbu, rritje e bazës të taksa paguzve Tax. dhe e fshejje të ardhurave personale nga bizneset, që japin uh, rog në Informale, një pjesë në të zesë, po, po një pjesë të formalizuar. Kështu që shifrat pozitive, qeveria duhet t'i shfrydzoj dhe t'i imbaj dhe për këtë të regus do të kemi vitin në vazhdim. Falemderi shumë që ishtë me mua në studio. Kënajsi.